Zani Bjeshte është titulluar koncerti recitali këngëtarit të njohur Tun Vatnikan në Art Center Blue Sky. Adveu ynë është shumë i bukur. Shqipëria jonë gjasen me një valtare trupëhedhur, elegante, e veshur me lloj-lloj ngjyrash, me këmbë dhe me duar që lëvizin me shkatësi, duke dhënë e marrë mesazhe nga toka dhe nga qielli. Kjo tregon lidhjen e saj shpirtërore, e të përjetshme, me tokën e të parve e me qiellin e madh gjithësisë. E bukur është Shqipëria gjithandej, por ama, si për çdo gjë, edhe asaj bukuria i fillon nga koka. E koka është veriu. Veriu me malet e larta, fushat e gjëra, kodrat me lule, bjeshkët, stanet, burimet e kristalta, por edhe me eposin, legendat, këngët e valet. Atyre që u ka takuar t'i shohin, t'i sodisin, t'i vizitojnë këto zona, si gjeografët, historianët, alpinistët, turistët, shtektarët, janë mahnitur nga bukuria e natyres. Madje kanë krijuar një lidhje dashurie virtuale me këto vende, me të cilat, krijuesi është treguar i papërsyer për të dhënë një vjeshi marramëndëse. Por ne kësaj here duam të fokusohemi tek zona e Nika i Mërturit, me vendbanimet e tij si Ptosha, Shëngjergji, Thurra i Poshtëm, Gjon Pepaj, Legbibaj, Palç, Thurra i Epërm, Brisa, Salca, Raja, Potec, Peraj, Tetaj, Qeresh, Mulaj, me shtëpitë tyre të bukura, me dritare të vogla e me çatitë karakteristike alpine. Këto shtëpi ngjasojnë tamam por si kala të vogla prej guri. E po ta shikosh me vëmendje, Nika i Mërturin të ngjan në një amfiteatër gjigant. Çdo kush provon shumë kënaqësi kur shëtit në këto vise. Lodhja nuk e ndjen, mbasi e shuajnë etjen dhe freskohet në burimet e ftohta e të kristalta. Dëgjojmë cicërimat e zogjve të malit dhe këmborët e baktive që kullosin në lëndina. Këtu të bën për vete jo vetëm pejsazhi madhështor, por edhe mikpritja, besa, bujaria e dashamirësia e njerëzve. Atyre që kanë pas fatin të kalojnë ndonjë natë si mik në këto zona, patjetër që u ka rënë në sy mikpritja, karakteristike e këtyre malësorve. Sofra për mikun ka qenë gjithmonë plot. Mishi i pjekur në hell, qumshti e djathi, pastaj njalpi që bletët e kanë mbledhur në nektarin e luleve të bukura të këtyre lëndinave. Kudo në përkullat e kësaj zone janë të varura në mur lahuta dhe çiftelia. Kënga ka qënë bashkutare në jetën e këtyre maleve. Këngët e pike e lirike janë përcjell nga brezi në brez, me vargje, plot me figura poetike e me muzik me notat e larta. Kështu që kësaj zone nuk i ka munguar as njëherë poetët dhe këngëtarët. Madje shumë nga ata janë të njohur e të vlerësuar në të gjithë vendin. Njërin nga këta këngëtar, Plum Vatnikaj, djali kësaj zone, me zë të ëmbël si bilbili, e pastër si uji i krojeve të vendlindjes, do ta keni rastin të dëgjoni sonte në këtë koncert recital të tij, së bashku edhe me shumë artistë të ftuar. Është e vërtetë që si shumë të tjerë, edhe Plumi fluturoi larg në mërgim, por megjithatë ky djalë këngëtar mbetet një shërim i më i mirë, më i plot dhe më i vërtet i krahinës së vet me bukuri magjike.
fort plumit përveç kësaj hieshie, Zoti i ka dhënë edhe bukurinë e shpirtit dhe të zërit. Njerëzit në përgjithësi, por artistët në veçanti, janë shumë të ndjeshëm, kanë shumë mallë dhe emocione. Ai tashmë jeton në Amerikën e Largët dhe shëtit në përmetrot e New Yorkut, por asnjë çast nuk e harron vendlindjen, malet, fushat, luginat, krojet, lulet, e sidomos këngët që i ka aq shumë për zemër. Është pikrisht ky koncert recital, dhurata më e bukur që Plumi ka përgatitur sonte për vendlindjen e tij të dashur, një buqet me këngë të bukura, me zërin e tij të pastër e të kulluar, me zanin e bjeshkëve. Të këndovë zemra, Plum Vatnikaj! Mirëmbrëma, kam shumë emocione dhe shumë kënaqësi njëkohësisht. Sala e madhe e Art Center Blue Sky është mbushur sonte plot. Ndaj do doja që së bashku të startojmë këtu këtë mbrëmje shumë të veçantë e mbi të gjitha të veçantë për njërin nga ne. Me një duartërokitje të madhe nga ju, sepse të gjithë kemi nevojë, kemi edhe emocionet tona. Me shumë kënaqësi dhe ndjehem e privilegjuar që më kanë përzgjedhur pikërisht mua për të moderuar mbrëmjen e sotme. Leta quajmë startin këtu të kësaj mbrëmje të veçantë. Unë do doja t'ju uroja të gjithve mirë se erdhët dhe ju premtoj që do t'jetë një mbrëmje e veçantë, një natë magjike. Blue Sky, e thënë në Shqip, qielli blu. Qielli ku ndriçojnë shumë yje, yjet e skenës, sigurisht, këngëtarët. Por, ne sonte, kemi zgjedhur yllin të cilin do të shkëlqej më shumë se të gjithë kolegët, më shumë se të gjithë yjet e tjerë. Dhe do t'a zbresim sonte në tokë, në skenën e Art Center Blue Sky. Atë, djalin e bjeshkëve këngëtar, me zë të pastër qelibar, me këndu si është tradita, ka ardh enkas nga Amerika, për para jush, Plum Vatnika! Le të vazhdojmë duart rëkitjet. Edhe njëherë, mirë se erdhe. Mirë se ju gjitha, edhe më takon mua më ju thonë tanëve të mirë se keni ardhë. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Dhe unë po ju them edhe njëherë, keni bërë shumë mirë që sonte këtë darkë, keni zgjedhur ta kaloni në Art Center Blue Sky, në shoqërinë e kësaj nate kaq të veçantë, sepse përpara se të fillojmë, do doja të them vetëm dy fjalë. Të bësh art në ditët e sotme është me të vërtet shumë e vështirë, por të realizosh një koncert recital, e sidomos me përmasa të tilla, është akoma edhe më e vështirë. Ndaj do doja t'ju uroja shumë suksese sonte Plumit dhe një duartërokitje shumë të fortë për iniciativën që ka marrë për të realizuar një koncert recital në karrierën e tij, që sigurisht e them me plot bindje, është një shkallë më lartë në karrierën tënde, Plum. Apo jo? Faleminderit shumë, patjetër. Sigurisht, sonte publiku do të kënaqet edhe me miqt, sepse për të bërë gjëra të bukura duhen jo vetëm bashkëpunëtor, por gjërat e mira bëhen edhe me miq të mirë. Apo jo? Ashtu mendoj edhe unë, e kanë thënë trimi i mirë me shok shumë. Unë jam i privilegjuar si kanë ardhur këta artista, këta bylbyla. I përshëndes dhe i falenderoj nga zemra si kanë ardhur. Mirë se keni ardhur. Plum, përpara se të fillojmë të këndojmë, sepse sigurisht tingujt e muzikës do të jenë kryefjalë mbrëmjes së sotme, kam një pyetje, nëse më lejon.
Inshallah dimë ta kthye. Mirë. Un kam dëgjuar se për Nikaj Mërturin grinden Dugagjini e Tropoja. Dugagjini thotë është i imi, ndërkohë edhe Tropoja thotë më takon mua. Tani Plum, na thuaj të vërtetën, ti si e mban veten? Për djalë Dugagjinas apo Tropojan? Unë si mas interesit. Është shaka kjo, se unë jam krenar edhe nëse më thonë Dugagjina, se nëse më thonë Tropojan, jam shumë krenar. Tani të themi le të vërtetën, me këtë përgjigje që na dhe më tepër më duket diplomatike. Si që janë edhe Amerikanët. Plumb, mos ndoshta Amerika të ka bërë pak diplomat? Amerika më ka lanë shumë gjanat mira, unë edhe pse e toja tje punoj, jam 100% shqiptarë. Bravo, kjo thënje meriton një duar drukitit madhe. Mirë, Plum, thonë se fillimi mbar është gjysma e punës, prandaj, jo më kotë, Plumi ka zgjedhur dy këngë të forta për të filluar koncertin. E para, mban titullin Epja Zot Nika i Mërturit, me tekst të Lulash Brigja, muzika Pjetër Kola, orkestruar nga Behar Neli, dhe kënga e dytë, Nënd Bajrak të Dugagjinit, sërisht me tekst të Lulash Brigjaj, me muzikë të Edmond Zhulalit, do ta mirëpresim me një duar trokitje të fortë të startoj muzika për sonte. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Janë dy fise legendare që kanë varë shipen krenare. E kanë rrut me ndër flamurin rujizat Nikaj Mërturin. Hej, ka thonë shipja në pal flamurit. E pjasat Nikaj Mërturin. O, janë dy fise. Ka thonë shqipja në palë flamurit. E pjasat Nikaj Mërturit. E pjasat matë mire nise. Si dy vëllazën. O, janë dy fise. Shafta grit, pisket sana. Mlidhen bu
qakut, me jaknu lavdin bajrakut. Historia jet parve tonën e naban, krenar gjithmone. Hej, ka thon qipja në pal flamurit, e pjasat një kaj mërturit, e pjasat mat mira nise, si dy vlazen, o janë dy fise. O janë dy fise.
Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Na knaqe, me të vërtet, kishe zgjedhur dy këngë. Në mos gaboj, kënga parë është këngë e re, apo ja? Ka pak kohë që ka dalë, për mua gjithmonë e re. Është kënga e vendlinjes teme. Të lumë goja plumë, me të vërtet, mendoj që ke zgjedhur bashkëpunëtorët më të mirë për të realizuar, jo vetëm këngën, por edhe këtë koncert recital, sepse sigurisht pa ndihmën e tyre nuk do të ishte e mundur, apo ja? Sigurisht. Mendoj që jemi në fillim dhe duhet t'i përmendim së bashku. Ndaj, le t'i prezantojmë me shumë kënaqësi drejtues muzike Vis Miloci. Libreti dhe regjia skenike i madhi Qazim Qela. Regjia televizive dihet kjo punë, Art Center Blue Sky me krejt stafin e vet. Televizioni Blue Sky, që duhet thënë të gjithë këngëtarët që performojnë në mbar skenat e botës, kudo ku këndohet muzikë shqipe, por sigurisht në Amerikë, absolutisht nuk kthehen në Shqipëri pa u kthyer një herë në bazë, në shtëpinë e tyre, në Art Center Blue Sky për të performuar dhe debutuar, apo jo? Unë e dishta më ndërhyve që diçka të vogël. Po. Gzim Brahusha ka një fatë, se tënë presidentat janë 4 vjetë, kjo është i përjetëshëm. Kemi tjerë? Sa të dush këna. Oke. Ke harruar në një? Une, qa shumë janë, sa tani dikush ka me në falë kur ti harrojmë, por... Po, dhe në shas falë. Matë mire në pas kam harru une, o melsine në mramjes. Adelaida, një duhet rokitje për moderatorin e Blue Skyt, matë miren. E vona pak me qëllim, me të vunë ciklet. Jo, jo, zë nuk bema që kolaj. Mirë, sincerisht falenderoj shumë që më ke zgjedhur mua të moderoj këtë mbrëmje, është jo vetëm privilegj, por është edhe knaqësi. E di shumë mirë se je menduar shumë për të realizuar këtë koncert recital, të ka marrë shumë kohë, shumë punë, lodhje, por në fund frytet do t'i marrim sonte, dhe sigurisht do të marrim vetëm kënaqësi. Mendoj që Plumi sonte ka ftuar edhe disa kolegë, sigurisht më të mirët, ata me të cilët ai bashkëpunon shumë shpesh. Por në këtë moment është rradha ta ndrojmë disi gjinin. Këngëtarja që do të vi tani, ajo këndon për bukuri. Plumi thot, kot nuk e ftova. E presim me shumë kënaqësi Flora Gashin nga Kosova. Përshëndetje për gjithë ju të nderuar, zonja dhe zotri, mysafir të dashur, edhe unë e emërtimin, ju përshëndes juve të gjithve, ju dëshiroj disponim dhe aktim sa më të mirë që të kalojmë sonte në këtë fest madhështore. Njashtu edhe unë dëshiroj nga zemra, ju uroj Plumbit, suksese dhe gjithat mirat në karierë edhe në jetën e ti. Inshallah gjithmonë ketë vetëm të mira dhe gëzime. Një përshëndetje shumë speciale shkon edhe për televizion Blue Sky, me cilin unë personalisht për veti jam rritur, edhe përshëndesin nga zemra gjithmonë për përkrahjen që ma ka dhonë mu dhe gjdo këngëtarit që të farë. Unë kam zhjithë sonë për të këndoj një kongë për dëshirën e ju. Faleminderit shumë.
që drogja banë qitë. A dynja, dynja e shkret, me trim njës me kale. Falenderojmë Florën për deputimin e saj, faleminderit që ishe me ne. Në këto momente do të kalojmë, do të ndryshojmë disi ritmin. Shoqëria kulturore Besa Shosh do të vijë në këto momente në skenë për të përshëndetur këngëtarin ton me këngën Mirë se erdhe Plum Vatnika. Një bëllbëli duka gjinit, rrit në bjesh në kulakurit, dire por në fisht mërëturit. Rrit në bjesh në kulakurit, por dire por mërë on fisht mërëturit. Ka e njoj ty në shkoder, mirë se vjen nga Amerika, miku jon o plum vatnika. Mirë se vjen nga Amerika, o miku jon more o plum vatnika. Bani krenar, po thotrini e valbona, e ashtë bërbyli bjeshk betona. Po thotrini dhe valbona, o ashtë bërbyli more o bjeshk betona. Ku je rrit,
kënke tua iknoni shdo dit. Kënga jote si vulkan, e atmosferë dos ma të na e ban. Kënga jote si vulkan, o atmosferë mërë dos ma të na e ban. Zemrat në fto pëllume vatnika, te përshlet ty dyrupi besa, dek në zemra sa të jeni jeta, te përshlet ty dyrupi besa, o zemrat në fto mëre o sa të jeni jeta. Tani të thrasim sërish Plumin për të interpretuar disa këngë të tjera, e do t'ja lëm rradhën këngës me titull Në sofër të Dukagjinit, me tekst dhe muzikë të Pjetër Kola, orkestruar nga Behar Neli. Më pas do të vijojë kënga O Kelmend, teksti dhe muzika Pjetër Kola, orkestroi Behar Neli. Si dhe do të kemi këngën Tropojan emrin e kemi, teksti Ded Nosh Vatnikaj, kompozimi dhe orkestrimi nga Alban Fortuna. Një duar trokitje. Faleminderit. Del
Qeshk ma i bukri vend Kanë me të tharë Djalë pas djalin Si kanë mendi i prek salin O kanë mend, o kanë mend Qeshk e një bishk ma i bukri vend Kanë me të tharë Djalë pas djalin Si kanë mendi i prek salin Thank you.
Falenderoj shumë. Ju dua trokitje për ansamblin Dardania. Na keni kënaqur, me të vërtetë ishin ishte muzikë ritmike të cilën e shijuam të gjithë, por në këtë moment kemi mbërritur në një tjetër hapësirë shumë të rëndësishme. Është momenti pikërisht për të falenderuar ata të cilët bashkëpunuan me Plumin për të realizuar këtë koncert recital të tij, sepse sigurisht organizime të tilla nuk mund të bëhen vetëm, është e pamundur. Ndaj do doja që në këtë moment të përmendim dhe sponsorat, edhe njëherë ata që kanë ndihmuar Plumin për të realizuar këtë mbrëmje. Më ndihmoni me duart trokitjet tuaja. Biznesmeni në New York, Lush Martini. Biznesmenin tjetër në New York, Ndot Sukaj. Barkafe Albani, me pronar zotin Ardian Kaçaj në New York. Biznesmenin tjetër nga New Yorku, Lin Kumbullaj. Gjithashtu, falenderime për Lula Shmartini, Hotel Floga Shkoder. Faleminderit, Butina Adora Tropoj, Pien Energjike B52. Sigurisht, shumica, si që keni vënë re, ishin biznesmen nga Amerika, ata me të cilët Plumi bashkëpunon shumë shpesh, të cilët televizionin Blue Sky e ndjekin shumë, edhe pse janë në kontinentin tjetër, janë gjithmonë të lidhur me muzikën shqiptare, me prejardhjen e tyre, me trojet e tyre. Ndaj, një falenderim shumë i madh për të gjithë ata, edhe pse gjenden larg, kontribuojnë për muzikën e tyre, muzikën shqipe. Faleminderit. Tani do të kalojmë në një tjetër moment kryesor, do të ftojmë një mik të Plumit, një këngëtar i cili realisht së bashku kemi shumë vite pa u takuar. Zanafilla e tij është në Blue Sky Music, zanafilla e karrierës së tij. E me sa duket fati deshi që Plumi ta rikthente sërish në Blue Sky pas një kohe mungesë. E mirëpresim me një duart trokitje Arben Gjeloshin. Atër, mirë mbrëma të gjithëve, juroj mirë së ardhje dhe të kaloni sa më bukur në koncertin e recital të shoku tim, të kolegu tim, zotit Plum Vatnika. Plumin e kom njoft në Shkodër, djali mirë e burri mirë. Kom pas fatin e kom taku dhe në Amerikë me vërtytit më të mirat një malësori, ku unë e ju kërkoj një duat rëgitje shumë të madhe për Plumin. Falemderit. O flutra Plum, o për mi hava, o për mi hava, se kur veçari bëllha leka, ah bëllha leka. O flutra Plum, o në shien bor, o në shien bor. O hajt flutra, o përmi Kosovë, e në hlut trokoj. E flutra Plum, o në bor, e në shien, o në bor, e në shien. E hajt flutra, o përmi Shqipni, e në hlut malësien. Po dalla dyshe, e vogën lo, dalle, dalle, dalla dyshe, e vogën lo, dalle, venga, dalle. Hey, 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 hey.
Edil Balë. A do të vishin, dasë mo, dale, dale. A do të vishin, dasë mo, dale, me nga dale. Bravo! Unë të vi po, në dashto, dale, dale. Unë të vi po, në dashto, dale, me nga dale. E po pritë me më së shoqë to, dale, dale. Pritë bëhem, sa shonë që to, e dale me nga dale. Sa qiro ka, shtritë to, dale, dale. Sa qiro ka, shtritë to, në në mujë do të marë një u, mujë në në ime. E po do të kaloj mahlet me ngur, mujë në në ime. Në në mujë do të marë një u, mujë në në ime. E po do të kaloj, valet me kur, mëjë në nahime. Po do të me marë, mali shumë, mëjë në nahime. Nusim se ka që largë vëshpun, mëjë në nahime. E po do të me marë, mali shumë, mëjë në nahime. Te dukoj të reja, o nërma kozët vjetër.
tjetër, o djallë si plumë vatë niken, o shpallë banana tjetër, djallë si plumë të rëpoje, e nuk banana tjetër. O përsa dohla në bache, o lepi kafe të parla. Përsa dohla në bache, lepi kafe të parla. Përna vjen shoqinia, beshu në ala vronga. Përna vjen shoqinia, o beshu në ala vronga. Hajde Lugova! Yeah, you're a zombie! Hey! Hey! O poqja plot me hlule, sa kishin një lue. Poqja plot me hlule, o sa kishin një lue. Zbashku t'jem e qika, o ja kemi njës me kënue. O ne atë center bluskaj, o kësim, o sot e jem t'uj kënu i juve. Kanë thonë këzimi krejt me kanë, krejt me kanë, krejt me kanë. Qonë në kova një mahan, një mahan, një mahan. O a kanë një pushe, kanë një malë, të martuj ma të mirë djallë. Kanë një pushe, kanë një malë, të martuj ma të mirë djallë. Luj, luj, oh lokum, luj e dorën pak ma shumë. Luj, luj, oj, dahla një dysh, pas ki frikë se s'marim sysh. Luj, luj, Allah kum, luj e dolen pak ma shumë. Luj, luj, oj, dahla një dysh, pas ki frikë se s'marim sysh. Kanë këzimi, kanë krejt, kanë krejt, kanë krejt. Kanë me qoj mah një qitet, një qitet, një qitet. Ah, kanë krejt këtë vila jetë, se e ke plumin përqep. Kanë krejt këtë vila jetë, se e ke plumin përqep. Luj, luj, oh loku, luj e dorën për pasum. Pas ki frikë se s'marim shumë. Luj, luj, Allah po, luj e dorën pak ma shumë. Luj, luj, me dala dysh, pas ki frikë se s'marim shumë. Luj, luj, oj, dahla një dysh,
pas ki friksës marrën sës. Luj, luj, Allah kom, luj e tonë të pak pasëm. Luj, luj, më i dalan të dy. Pas ki friksës marrën sës. Faleminderit. E ju lumshin kam. Kush ka ty? E lumshin duhet kush i ka ra muzikës, e lumt goja atij që ka kënu. Respekt të gjithë. Inshallah dashmë aksimin e mbledh Zoti. E ka ndezur atmosferën ashtu siç di Madhi Arben Xheloshi. Me një duartrokitje të fortë. Faleminderit për këto çaste fantastike që na dhurove. Me të vërtetë na ke bërë të kthejmë edhe ne nga karrikja. Mirë, duke mos ndryshuar atmosferën, do të vijojnë duartrokitjet, sepse në këtë moment e ka radhën për të përshëndetur koncertin e Pllumit, ansambli Rugova. Hail, hail, hail!
burin Zun finit e të shqipja e tinike Zom li ljuni valet kreshnike Ndaj doja një duar drokitje të fort. Faleminderit shumë. Sepse nuk e lini kurse si muzikën folklorike, traditën e të parëve tanë të harrohet. Ndaj po ju amësoni edhe të rinjve. Faleminderit shumë.
tjetër pikë kryesore. Ndaj, unë do doja me një duartërgitje të madhe të ftonim presidentin e kësaj media, zotin Gëzim Brahusha, për një kaos shumë të rëndësishme. Por le ta mirëpresim me një duartërgitje. Një ardh, e më lejoni që në emër të Plumit dhe në emër të televizionit, të ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Punë të mëdha, punë të bukura dhe punë të mira bëhen gjithmonë kohë të vështira. Edhe është taman kjo kohë e vështirë që na don Zoti edhe e kalume, që këngëtari Plum Vatnika e ka marrë përsipër me bën një koncert recital që të gjithë e dimë se nuk është shumë lehtë. Por unë kam pas kënaqësinë, kam pas fatin e mirë që në fillimet e televizionit na kena punuar me Plumin edhe vazhdojmë të punojmë. Për këtë arsye, domethënë për bashkëpunimin e tij, televizioni Blue Sky ka vendosur dhe jep Plumit titullin Krenaria e ekranit ton. Me motivacionin si pjesë e pandare e televizionit Blue Sky që nga krijimi i tij deri më sot. Zotit e brifmarë, gjithmonë kudo që shkosh, si këtu, si e me. Shumë falenderit, Gëzim Brahusha, une nuk thash këtë pare, je presidenti përjetëshëm. Je me 4 vjeqarë, kështu. E falenderoj televizionin Blue Sky dhe presidentin Gëzim Brahusha për vlerësimin. Shumë falenderit. Falenderit. Pasi në këto momente, ne do të kalojmë sërish në të tjerë tinguj muzikor, do t'jetë sërish radha jote. Do të kemi disa këngë të reja, apo ja? 30 vjetra. Okej. Okay. Kënga e radhës mban titullin Jam djalë Dugagjinit, me tekst të Lulash Brigja. Muzika Pjetër Kola, orkestroi Sami Hoxha. Kënga e radhës mban titullin Plav e Guci, me tekst të Lulash Brigja. Muzika Pjetër Kola, orkestroi Behar Neli. Këndon Plum Vatnika. Faleminderit shumë. Ju përshëndes gjithëve. Për bot ku shkoj me kënue, zemra malë pëmbohet muë. Kur jo themë se jam shkoderan, dhe rozafen e kam nan. Kur jo themë se jam shkoderan, dhe rozafen e kam nan. Shkodrës e kom pas flamurin, ashtu si bashkojen puna e ledrini. Pashkan e ke gjithmon Shkodrë e duka gjini. Me malsine, me mirë ditën, kanë zakonet, kanë traditën. Me malsine, me mirë ditën, kanë zakonet, kanë traditën. Jam, o jam, jam e djallë duka qini, për fis pa mërturin, ne kalatë shkodrës, e kom pas flamurin. Ashtu si bashkojen puna e ledrini, pashkan e ke gjithmon Shkodër e duka gjini. Qiteti për latre lavedi, gjep kulturen histori. Ty t'be
shqiptare Ty t'bekone t'bone krenare Zoje shkodrës pajtimtare Jam, o jam Jam e djale t'u ka qini Per fis pa mërëturin Ne kalatë shkodrës E kom pas flamurin Ashtu si bashkojen Shkane ke gjithëmon Shkodër e duka gjini Nuk do doja që të largoheshe nga skena, pasi kemi mbërritur në një tjetër moment shumë interesant dhe besoj që do t'jetë interesant edhe në karrierën të ndë plumë. Ndaj, do doja të ftonim në këto momente administratorin e njësis administrative Lek Bibaj, Bashkia Tropoj, Zotin Ndue Gjergji, pasi ka një motivacion shumë të rëndësishëm, i cili ka ardhur jo vetëm për t'ju përshëndetur, por edhe ka diçka për t'ju dhënë. E mirë presim një duar trokitje. Falëndeshëm.
Atëherë, Republika e Shqipërisë, Bashkia Tropoj. Mirënjohje për Zotin Plum Vatnikaj, për kontributin artistik në prezantimin dhe ngritjen në një nivel të ri të këngës popullore, si dhe përfaqësimin dinjitos të saj brenda dhe jashtë vendit. Me këngët dhe vlerat e tij të veçanta të interpretimit, ka ngritur më lart madhështinë e Nikaj Mërturit dhe të Shqipërisë. Se ta ndërzej, ju përshëndes gjithve dhe shëndet dhe gëzim në familje të uaja. Jam shumë penar, jam për ju dhe për këngëtarët e Nikaj Mërturit. Uroj që të keni koncerte edhe në vazhdim, pse jeni Nikaj Mërtur. Duhet të qëtëj edhe vargu në këngës uaj e pjazët Nikaj Mërturit. Falendit shumë, falendit një së të ardhë edhe gjithmonë inshalla bashkona për gëzime. Faleminderit shumë. Kurit mëra. Dhe me përcjellim me një duar trokitje Zotin Duaj Gjergji. Faleminderit. Në kohë plumb pa zgosh. Faleminderit shumë. Është me të vërtetë një vlerësim që ju ka dhënë Bashkia Tropoj, por me sa duket është momenti për të falendëruar dhe për të shprehur mirënjohje. Do doja të ftoja një tjetër personalitet të artit, me të cilin Plumi ka bashkëpunuar kohët e fundit së shumti. Ndaj, e mirëpresim me një duartrokitje tekst shkruesin Lulash Brigja. Një mbrëma. Snes. Mirë mbrëma gjithë, unë nuk kam një mirënjohje për t'i dhënë, por i kam lanë shpirtin tim këti koncertit në përmjet vargjeve që kam shkruar për këngëtarin Plum Vatnikaj, ndaj njëhëm krenarë që jam sot dhe këtu. Faleminderit Zulës. E nisa bashkëpunimin me këngëtarin Plum Vatnikaj 8 vite më parë, ma të këngën që sa po e këndoj, jam djalë Dukagjinit, fise kam mërturin, në kalat e Shkodrës e kem grit flamurin. Dhe kjo erdhi pikrisht në kalan e muzikës folklorike të Shkodrës dhe Veriut në Art Center Blue Sky dhe ngriti flamurin e suksesit të tij. Vargu i fundit e asaj këngë thoshte të bekon dhe të bën krenare zoja e Shkodrës pajtimtare. Zoja e Shkodrës e bekoi Plum Vatnikaj në tekst që ishte i pari në bashkëpunimin tonë, në rrugën e ti të suksesit, sepse e gjeti Amerikën, gjeti suksesin dhe jam shumë i knaqën që jam pjesë e këti suksesit. Sukses e Plum Vatnikaj, faleminderit, kjo ishte fjala ime. Faleminderit Lulash dhe punoft mendja për shumë vite, faleminderit shumë. Mirë, përsëri do të kalojmë në një tjetër të ftuar. Përsëri një ftuar është në radhë, ai nuk është këngëtar. Besoj se e gjeni pa zor, ai din vetëm me bah humor. Nuk është nga Dukagjini, por ka punu në ato krahina, vjen për ju, Gac Kodrina! Faleminderit për ftesën. Tash një dy fjallë, mas mu lërgo se një dy fjallë i kam për ty. Nuk po tham për me të lëvdu, po sot bukur të kohë falë zoti, kur janë isti me prezentu, me kenë vërëndë këdhohet boti. Tash edhe për Plumin, jam të dinej me gru në divan, pira ki i plët shën e verë, kur Plumi më del në kërën, i tham grus, ma mush më në dhe herë. Deshta, sonte me folë me ju, gjone gjatë me bisedu, e thellë problemit du me hi, sa fort s'kanë sët burrat në shpi. Thonë se në shpi, burri është koka, po pa qafë, koka nuk loka. Prej në mëngjes, deri natën vonë, e si jelë qafa koken ka të dunë. Për atu i marë mëndime tuja, del se qafa ke ka gruja. Në burrat mes shëgjnis, hapna, jem shtylla e shpis, po kjo shtyllë drejt mës me kenë, bjen qatia e të zemrën. Për atu i marë mëndime tuja, del se dhe qatia ke ka gruja. E kam i qenë në shpi, si marën gruja masti. Edhe në dorkë, edhe në drekë, ma mirë hanë qenë i se vetë. Po flasë burra për i mërzijet, se ma bo qenë i zëtë shpijet.
Unë e busë thonë maraz, ka një jau me gru nuk flas, unë divan rritu u fërku, e në krevat më flenë që e një me gru. Po kësa i punët mërë që i thu, më tha gac dikush e ketë kotë, po asen nuk shkohet në Europë. Mirë mësë në Europë nuk shkohet po asen, po asen i pse me zonë vendin tem. Për që u thash varen në vesh, për radha në lesh, shnedja prej nesh. Ta shdu me kalu, me që kena kryesorin e këti koncertit sonte në emigracion dhe një pjesë e mirë e njerëzve janë në emigrim, dhe është me interpretu një material për emigrimin. Nuk është në linjen teme, por do mënohem ta zëtë në ruj e në pshnet e rrisë që të kështu janë do në dynja, ta shpoji ku është shkojnë kirbet e me marak shkojnë dhe rëpët lo. Se jam su me naj me ty e të këti pata uzdoj, hape zemrën, e mos rinërën e pse po iku ti mos mëshoj. Si kështu në plehë na i rëthu, halë malë e me s'kam lëk, edhe baltat ka mulu e pa punë fukara dhek. Fukara kam nulli miri, bo me pas, unë s'la pa gjo, edhe kohën e mulej terri e kështu si jam, s'kam që me të bo. Gur i ranë përshën vend vetë gjithmonë kështu ashtë me nu, po tash po përshën letë e merë era dikun me qu. E që në tjenë dhe të zi, e unë s'kan frikë se unit vdes, për kam frikë për fmijit e mi, ndaj po i ku e patres. O dalë nyshe që fluturoni, po ju flasë si vaj juj, në përbot ku të që shkoni, mas haroni shkodrën tuj. As njëherë se kam menu, e këtë gjo kur se kam prit, prej shkodrës me u largu, për mu ashtë ma e kesja dit, e me gjithat, unë jam krenarë. Tu i shetit rrugëve të botës, dhe me pysin kurishtar, jam shqiptar, po jam prej Shkodrës. Në atë vend ku kënojnë bëlbyllet, kanarinat helin vale, tu i që lule nërsaksia, aty janë Shkodra halemale. Ta shpo iku e po shkoj, me të tesha veshe njesh, e me veri dhe me noja do kemë me keme qesh. Të kujtoj se jam Shkodran, dhe për mu kjo është një knesi, do për shtesë gjithë dhe me dorë se vetën kështu dhe të hekë bërzi. Për mu pasak e në kismet prej të jetë mu largu, po talonja manet që kur dhvi me gjithë si du, të gjej nuse e të gjej zoj, sepse pun të dikur dhe në resen, ku dhe pëshkoshat dhe të kujtoj, shko dhe lotësja, borë shatë kesin. Përëndërë. Do të kalojmë në një tjetër të ftuar. Jam shumë e sigurt që sapo të dëgjoni emrin, do të vazhdojnë duartërkitjet dhe jo vetëm, por do të jenë të zjarrta. Nuk po du për me e lavdru, por për këngëtar ai është i Zoti. Kur Zef Beka nis me kënu, me kënë vrant kthjellohet moti. E mirë presim një duartërkitje. Zef Bekën. Mirëmbrëma të gjithëve. Kam ndërën dhe knasin dhe ndihim i privilegjuam sonte që jom në koncertin recital të vllautim, sepse jena dy fis mërturi. Një duar të rëkidje duar për fisin e mërturit. Falenderi shumë. Edhe këtë s'kanë thonë një pja zot fisit mërturit. Të thëmë të drejten ashtë nërë dhe knasi që përriten breza të ri, si kur plomi, edhe e ka një falenderim të veçant nga gjithë trevat, nga gjithë artistët që vjen engas nga Amerika për të shpalos vlerat, kulturën, artin, popullor, shqiptar edhe mbi gjitha të verior. Një dorë të gjithë të forë për Plumb Vanikën, familjen e ti, e gjithmonë pas suksese, si që përshin një të mërëgullushën Plumb Vanikën. Falunderit shumë që keni ardhur sonte. Shumë falunderit Zef, e ti the që e ke të rashegue, unë e kom pas ku me marë. Tanë jetën e kom njekë Zef Beken. Falunderit shumë, i duar dorëkitje, duar dorëkitje. Falunderit shumë. Knasi për mua. Edhe për mua knasi e krenarë që je fismërturit edhe je bëllbulli shqiptaris. Të pasha për thumë vatikaj. Falunderit shumë. Me qenë zemi të dy, nga Trofovja, unë do t'ju përshëndes me një këngë popullore trofojane. Me qenë zemi kemi dhe valtarë nga Trofovja, ku këmë më shpedimin. Shpesartë, hajde të dalim bashkë. Hajde maestra. Thank you.
Lidor Trëgidje. Edhe për grupin e valëve. Dardania, Trovoj. Kënë si kam spektakl. Jeni duke u kënaqur apo jo? Do të vazhdojmë në këto momente për të mirëpritur shoqaten atdhetare Dugagjini. Mirëmbrëma gjithëve. Është shumë kënaqësi që ti jesh në këtë ambient të shkëlqyer nga salla dhe nga njerëzit më shumë që përbëjnë këtu brenda. Është kënaqësi e madhe që ti jesh në koncertin e Plumb Vatnikës, i cili po na kënaqë sonde, po na ka kënaqë sa herë kemi pa dhe kemi një gjuhë në skena, po në televizor apo kudo. Ju faleminderit të gjithëve, mirë se gjem Plumb Vatnika. Shoqata vetare Dugagjini, duke vlerësuar punën e zotni Plumit, ka menuar që ta vlerësojnë dhe ta bëjnë antarën e ri të saj me motivacionin. Pra, kryesia e shoqatës vetare Dugagjini jep këngëtarit Plumb Vatnikaj titullin Neri i shoqatës atletare Dugagjini, me motivacion për kontributin tuaj disa vjeçar në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore folklorike të Dugagjinit, për vlerat e larta artistike dhe mesazhin e dashurisë që përcjellin këngët e tuaja, për vendlinjen, për imazhin e shkëlqyer e ambasadorin si ambasador i traditave tona në vendin ku jeton. Ta gëzosh zotni Plumb. Shumë faleminderit, është kënaqësi e veçantë. Ju kërkoj ndjes për frikën, faleminderit shumë. Jam krenar që jam antar i kësaj shoqate kaq të madhe. Faleminderit. Jam krenar shumë. Si jam antar i kësaj shoqate. Antar neri i kësaj. Edhe më mirë tash. Tash edhe më mirë. Faleminderit shumë. Më mirë ti. Turim gjithë mirat. Shumë faleminderit. Sukses e suksesin. Faleminderit shumë, Roza, faleminderit shumë. Shumë dekorata po merë sonë të Plumi, pa dyshim të me vend, apo jo? Por, duke falendëruar edhe një herë, sponsorat e kësaj mbrëmje, kaq të veçantë, biznesmenin në New York, Lush Martini, biznesmenin tjetër në New York, Ndot Sukaj, Bar Kafe Albani, me pronar zotin Ardian Kaçaj në New York, biznesmenin tjetër nga New Yorku, Lin Kumbullaj. Gjithashtu, falenderime për Lula Shmartini, Hotel Floga Shkoder. Faleminderit, Butina Adora Tropoj, Pien Energjike B52. Ashtu si që thash, në këtë momente do të andezim atmosferën. Kush mendoni se do të vi sërish? E mirë presim, e rikthejmë edhe njëherë në skenë. Zef Bekën, së bashku me këngëtaren Flora Gashi në një duet. I dorë tërkitë të fortë për kolegën time të ndëruar nga Suhareka. E meriton se ka ardhë nga special në koncertin recital të Plumb Vatnikajt. Faleminderit, Flora. Shkojmë në një duet. Shpejtu rritaj, shpejtu
shpirtin s'po ma jepe. Faleminderit shumë, faleminderit. Kemi një tjetër ansambl të ftuar sonte, le të mirëpresim me një duar trokitje ansamblin Dardania. Të cilët kanë qenë të mrekullueshëm sonte dhe i kanë dhënë një tjetër atmosferë sallës së madhe së Art Center Blue Sky. Thank you.
Do të vazhdojmë sërish Duart Rokitjet, pasi do të mirëpresim edhe një herë në skenë. Yllin e mbrëmjes së sotme, Plum Vatnikaj, pasi do të performojnë sërish disa këngë të tjera. Kënga e rallës mban titullin Djem të Shoshit, me tekst të Lulash Brigja, orkestroi Behar Neli. Kënga tjetër, Ndihmo Zot e Ora Shalës, teksti dhe muzika Pjetër Kola, orkestroi Behar Neli. Dhe në fund kemi një kolazh me këngë dasme. E mirëpresim edhe një herë Plum Vatnikaj! Faleminderit shumë, ju përshëndes gjithve e kalofshi, sa më bukur është kënaqësi, kur ju shoh duke kthye dhe faleminderit edhe njerëz që jeni pjesë e kësaj nate. Shkojmë me këngë në vazhdim. Kongen bajraku i shoshit.
pan që fjallin E natë sta mall të ke shalë sprem Ketë me dorë se i ka burat Beset fjallë s'kur nuk hum Ora e shalë se S'kos të hime Ja fik zjarin për bezotit Ta pindjallin s'jallun kushgur Dhe ku finit kot s'to në sha La eduka gjinit Shaliane Sa t'kem tok, sa t'kem
keni qenë të mrekullueshëm, më bukur se kaq nuk kemi se si ta mbyllim. Por, duke falendëruar edhe një herë sponsorat e kësaj mbrëmje kaq të veçantë, biznesmenin në New York, Lush Martini. Biznesmenin tjetër në New York, Ndoc Sukaj. Barkate Albani, me pronar zotin Ardian Kaçaj në New York. Biznesmenin tjetër nga New Yorku, Lin Kumbullaj. Gjithashtu, falenderime për Lulash Martini, Hotel Floga Shkodër. Faleminderit Butina Adora Tropoj, Pjen Energjike B52, të cilët kanë qenë bashkëpunëtorët e Plum Batnikajt në koncertin e tij recital. Por, falenderime të përzemërta për Cadi Event, të cilët kanë mundësuar punimin sonte. Faleminderit për orkestrën e mrekullueshme. Faleminderit televizionit Blue Sky, Art Center Blue Sky. Sigurisht falenderime dhe për zotin Qazim Çela, cili ka realizuar libretin tonte. Por falenderime më i madh për Plum Batnikajn, të cilën zgjodhi Shqipërinë, Shkodrën e tij, Art Center Blue Sky për të realizuar koncertin e tij recital të parë. Plum, të uroj shumë suksese në karrierë. Le të mos shoh ky koncerti yt i parë dhe i fundit, por të jetë starti i karrierës tënde, të cilën shpresoj ta kesh sa më në ngritje. Faleminderit shumë që më besove dhe mua moderimin. Suksese dhe natë mirë së bashku në një tjetër event.